fantastik. Faleminderit shumë edhe një herë. E tash pas kësaj performance është koha me vazhdu me bisedën e radhës, AAB, edhe CoolNFresh me 7 marrë se kam bërë të ditur një lajmë shumë të rëndësishëm për të gjithë ata që duan të studiojnë. Ata kanë treguar se do t'japin gjithsej 7 bursa falas për 7 student. Çka që shtek, e kuptojmë tash pasi në studio do t'a kem Lirikën, koordinatore e projektit, e po ashtu edhe fisnikun prej CoolNFresh. Po si Lirika si Elena njejtë, hajde në zemë. Mirë se ke ardhë. Fisnik, qësh je? Hajde në këture ato, huni. Elin, qësh je? Adin, që kam tha Elena sot? Elena më tha si Lirika si une njejtë. Unë e lezova e-mailën e Lirikës edhe më ndaj thash. Më një hara, po. Në gatruojnë gati krejtë, kështë që s'ka problem. Si jeni? Tregom një fillimisht. Mirë. Unë jam shumë mirë. Sot prej mëngjesit kom po aktive të punu, soanej të vrapu. Po sigurisht është pak emocionale kjo dalja për herë të parë live në TV. Si për mu, si për fisin. Për të është herë e parë live, a? Po. Oke, ju përshëndes e lëri, po njëni që shtoni. Po, kemi ardhë me disponem edhe që shto që. Është një lajmë shumë i rëndësishëm që veç e keni bu publike, për cilin unë kam knacit madhe shumë që po flasim 7 bursa për 7 student, kogja pune madhe. Tregom një fillim me është që shërë dhe ideja, ndështë e lejnë si koordinatore projektit me më tregu që shë lindi gjithë shka dhe që shërë dheri të kjë vendim. Atë herë, kolegja AAB jep me 10 bursa studimi për gjdo vet akademik. Po si vjetë kemi vendos me ja suportu ka uzën fisit, e cila është CoolNFresh hop. Po, kështu që veç ka ndryshu mënyra e promovimit edhe për këtë arsio u bo pak me e madhe. Dhe me thonë, kemi pas qef me marrë një audiencë matë madhe, mi ju dhe mundësia shumë studentve me e po që ka mundësi me studiu, me bursë, kështu që e kemi gjithë fisin, fisi është... Nga vitu që jemi duke e parë fisi, o keni bo publike që ka qenë dëshirë para pandemis për me bo një ndurim të tilë të bursave nëse mundem me e thonë kështo. Po, kërë kemi pas një vjetur në CoolNFresh magazin, edhe pse kemi pas satiren edhe humorin në drejtim qasajna që drejtë shkollimit e... dësa në qënë pak matë mira. Kure kemi bo një vjetë, kemi hopë CoolNFresh Hop, organizatën një qeveritare. Kemi pas plan mjeb do bursa pak matë vogra, për shka që në bështite kena pas me pas prej bizneset private. Po da njërë pandemija, na u preshëm planët, edhe masnina na ka kontaktu Elena me grupin AAB-s. Na kam pyqë se a dojmë me vazhdu projektin me ta. Fillim u ka duk shumë. Qështë erdhë kjo, sepse zakonisht ju jeni mësu ata që me vrapu edhe me e marë sponsora për me ndimu të tjerët, ndërisa ofrohet vetë dikush, besoj që është një falëcimi kogja i madhë. Na e paka shumë asë e kemi pas publike dhe atëherë kogja shumë patë pote njerës, edhe paka shumë fusha konë gati, thjesht bashkëpunimi, veç dhe i të kontakti këna pas me ardhë. Na kanë thirë, në fillim u ka duk pak e papesushme, se unë konë shumë, edhe nuk e mësu ma për para me pas një qësi mundësie, po kena diskutu një 2-3 javë, e kena bo planin, drejtimet, sa bursa pjevëm, mas nëjë seni maj mirë o konë që e kena bo me 7 mars, ditën e shkollës Shqipe, ditën e mësusin që kena na. Një datë që nuk shfrizuat një aftu shumë. O ka një datë që nështë nuk ka pos shumë eventin që atë edhe prej tjera organizata, e kena shfrizu që ata. O prit, jashtë zakonisht mirë prej njerëzve, na kam bështet shumë njerëz, u shpërndo shumë Facebook, shumë Instagram, bilim ma heret kem të këshirë mbi 100.000 njerëz kanë arrit me po vedjen. Cilat kanë qenë komentet fisë përgjithësisht edhe so ka qenë interesimis mëzoj që duhet jetë shumë i madhë i atyre që duan me qenë përfitus të këtyre bursave? Komentet kryesisht në konë pozitive, po të njëtë në kohë ka fillu me njëherë edhe interesimi prej studentave, kena posë me njëherë që atë nëndan kena posë edhe mesajja në CoolNFresh, në foqe tonë që qysh mu i me apliku ose qëfar kushtë dhëtë me plëcu për me qenë pjesë, po të ashtë në basë planit që kemi operativ, kena me shku ka dalalit të i publiku drejtimet, datat e aplikimit, qysh mund me apliku studentat, edhe po shpresoj që këna mi gjetë një 7 persona, që i ka dhe djemë shumë të mirë, që kanë mi përfundu studimet në AAB. Që mbi gjitha kanë ambicje për studiu. Po, kanë ambicje për studiu. Në fakt, ideja, unë edhe vetë jem konë bursist. Edhe vi prej një backgroundi pak ma qështirë financiare dhe kërë në shkollë të mesme dhe në shkollë filore. Masin kërë e kom fitu bursën për herë parë që ato e kom po qështë është më tajep një mundësi dikosht, të një sa din me shrydzu vetë. E pej kohës që kom fitu bursën, jëmë një dyqyshë si më bërgjë
që unë e kom pasë qatë mundësi, kom desh gjithmonë me këthy, edhe kësoj herë ja kena arrit. Edhe qysh ma mirë këthejhat, sepse tu pasë arritit të ndryshme. Elin, supozoj që është ndjenja jashtë zakënshme, dirëso ndihmon sidomos studentët të cilët kanë ambicje të mdo për me studiu. Sigurisht, unë jam vetë studentët, ta shumë prak për fundimit studime, veç është e di sa vështirë është me siguru mjetët financiare për me mujt me e pagu shkollimin, do me thonë. Shtu që është ndjenë një zakonisht e veçantë, na duhet mas pari me ju falenderu menagjmentit, të cilë ne ka mundësi menagjmentit të AAB-s, me i dhanë këto 7 bursa, si që cika dhe maherë... Nëse nuk ka bëj fillimisht janë paralejmëru 6, dhe më pas shkoj numre edhe në 7, se ndurme një gjaj tilë. Ka qene planifiku me 3 qika dhe 3 djam, po pse më smështu edhe njërë? Sa ma shumë, ma shumë mirë të me thonë. Si, ka ro me kone dhe ma e përshtashme dhe kina bo 7, po kjo bo veç ma mirë, se 7 është ma mirë se 6. Sigurisht. Por cilat janë, Elina, kriteret për me qenë bursist? Atëherë, si fillim ideja ka qena me bo një test pranus për studenta. Në fakt, jo pranus, po provuës sa me i dit njohurit e studentit që donë me e marë bursën, po këtë kemi hithë poshë, sepse kemi në karanë me një ide ma e mirë. Atëherë, na që ka kërkojnë për studentit është një letër motivuse, që të regonë se është mirë me nga të regu arsyet që dëshyron, po, ka qenë... Disa referenca kanë me shkru prej ose profesorave që i kanë shkollë të mesme, se nësarroj me cek bursat kanë me qenë prej vitit parë, në me thonë, ata që janë shkollë të mesme që përfundojnë tash këtë vetë, mujnë me apliku për vitin e arshëm. Në fond, mas këtë aplikime, kemi me i vlerësu, kemi më mënu me qenë sa ma ferë. Sigurisht. E mësë me pasë ti kanë... Unë po supozoj që numri atyre që kanë me apliku ka me qenë shumë i madhe dhe po më interesën me ditë që shka mu bo për zgjedhja dhe kujtë keni me idhon për parësi jo? Për parësi kanë me posë ata që e kanë gjendin financiare pak ma dëtë. Pat ma të vështirë. Po të njëtë në ku, se na e këna bo një parë vlerësimi për kemi thonë që jo gjithmonë ata që janë matë mirë akademikisht, kanë me qenë edhe matë përshtashmit për bursa, se njëtë ko shumë svita, nështë ako diçka jashtë shkollës që ju pengon me mëri suksese. Edhe është pak e fështirë prej 14-15 landeve që i kino shkollë të mesme, ta është të zojmë vlerësu prej certifikatav që i merë për shkollës mesme. Kjo ka qenë ideja pëse me bona një esej, ku mujna me po studenti sa në gjendje me arritë. Studenti, mas nena, me një numër të tyre, me ftu një intervist, me i po, me ndimën e profesorat të AAB-s, kanë në ndimu me i përzgjedh, edhe kemi me qenë një ekip një 5-6 personat, cëllët kemi me i përzgjedh, apo shpesojmë që kemi me zgjedh shumë studentat mirë. Një gjestë shumë buman, cila do t'jenë drejtime që do të mund të fitojnë bursa të gjithë në zënë si që vinë. A këto edhe në ma mirë e lena, e këna dhe dhone e di, po është ma mirë se... Atëherë kemi vendosë me dha një bursë në ekonomikë, një bursë në arkitekturë, një bursë në koreografi, një bursë në gazetari, edhe një bursë në shkencat sociale, dhe kemi para filo. Atëherë pas në me dhe kolegë që pas kanë me në ardhë, me në u bu mandeja dhe praktikë. Unë kam insistu mas shumë ti me menagjimentin për me pas mundësi me adhon një bursë gazetari ndo një studenti, përshkak që edhe është hap ATV-ja dhe tash ka filluaj fluksi i madhi studentav për me regjistru gazetarin, përshkak që përshojnë sa është mundësi e madhe marrë me u bu pjesë e ATV-s, kështu që për bursën e gazetaris, kom insistu mas shumë të edhe e kemi marrë. Fisi të regoj që ka qenë shumë e befasishme, kur ju e në ofru me idejnë cilën veç e keni pas, që është ka qenë kjo bashkëpunim për juve, Elin? Si që të sejka edhe ma herët, na bëja jepë bursa për gjdo vedo, me thamë prej themelimit, ka ju banë student vëllëcime financiari, ju e bursa varsisht se cili student ka nevoj, po me fisin e kemi gjithë një mënyrë ndoshta ma ju arktuse, po ma promovuse për me bukë. Për shkak që dhe puna jo nuk është shumë formale, është pak ma informale, për shkak që na mirem me umarë dhe me satirë, a komunikime ka në shkam shumë a i letë, nuk ka shkur shumë njëra shtu zyrtare, na jemi taku. Bile, bile, hera, e parë që kemi pa zyrtare është në këtë vedon këto. Dhe që duhe këndush komente shumë që për e të parë të full se e zemë, se ma shumë këna bëha i gare. Po, sigurisht, i kam shkrujt fisit dhe ja kom të regu i den, i ka pëlqy, kemi diskutu, kemi negociu në me një farënyre një 2-3 avë, diri sa kemi ra në përfundem,
është e rëndësishme më u cek që bursat janë të plota, po do me thonë është një kriter cilë studenti duhet me e plotësu. Atëherë kemi një mesatare, cilë është 9.5, e cilë në qovë se në vitin e parë studenti arrin këto, atëherë bursa shkon e plotë në... Edhe në vitin e tyre deri në fund. Deri kur do t'jetë kjo aplikim i hapur edhe deri kur munden me shprej interesim të gjithë në atëherë ne akoma nuk kemi hap aplikimin, për shkak që ka kohë deri sa të fillojnë studimet dikon që është muaj tetor nëntor, po presim me dal me aplikim në maj apo në qershor, për shkak që edhe kjo është koha kur studentët veç i mbarojnë, jo studentët po nxënësit të shkollës mesme, i mbarojnë studimet edhe... Se kemi logaritë në gjyzetorin e dytë, veç kanë filluën me ndu qka dojnë me studiu, edhe ta mankuri përfundojnë me nota me krejtë. Faza ma e pështirë, në risat përzaktorë, se qysh po dojnë me orientu jetën të tje. Po, edhe pikërisht, kur ka fillu gjyzëm vjetori i dytë, na kemi vendos me qitë video në mënyrë që këta bursistët potencial, do me thonë me ja pak ma shumë zorë se mos për marim bursën, me i përmisu pak notat edhe qështu. Por, Elin, tha që dikun ka muaj i maj, po parashini për me hapë konkursin, sa ka me pas kohë për nëzënsit me apiku? Po, koha ka me kohën relativisht e gjatë, ne përshpesu me pas konkursin e hapën dikun 3 drejt dhe rin 4 javë, që me pas mundësi krejt me u përgadit, se ne adim që që kjo puna letërës motivusë ose një esesë, se me siguru referencat, merë pak kohën. Bile dhe shumë ide e mirë që me imsu ata për me shkrujt letra motivusë, për me para përgadit dokumente, gjëratë në gjashme. Ka me qeni kohë gjatë që ka me qeni aplikimi i hapër, në po shpesojna që i kena me pas aplikime sa ma shumë, se bëdojmë sa ma shumë tri me pas i mundësi. Veç më supa që a bësh për përzgjevjen që kemi me po. A kena me pas pak shtirë, po besoj që i kena me qenë ferë. Po, edhe është përgjithsi e madhe, sepse po besoj numri aplikantve ka me qenë shumë i madhe dhe bursa ka vetëm 7, kështu që është a i farë presioni se a përgjithu personin e duhur një adha. Me gjitha me ndimën e menagjmentit, po besoj kanë menandit mu, jemi të hapën për këshila, sigurishtu me... Se nga vazhdojmë i tri, unë... Po, me gjithat jemi tri edhe nuk do me thonë që 100% kemi me bo për zgjedhjen e duhur. Shto që posinoj me bo atë dhe po besoj kena me bo. Sigurisht që po, unë që ka mundë me thonë që duke qenë vetë studente e AAB, se do tjetë knatësie madhe për se cilin student që do tjetë fituës i këtyre bursave për me ardhë dhe me studiu me kushtet matë mira që mundër me egzistu. Kështu që unë për falindroj shumë që keni qenë pjesë e emisionit sëtë dhe falindirit për kre